Nuk po themi se puna është argëtuese, por këto shenja horoskopi do t'ju alehtësojnë atë. Ata janë një nga bashkëpunëtorët që do të dëshironi të kishit, sepse përveç marrëveshjes, nuk do të hezitojnë t'ju mbështesin nëse është e nevojshme, ose të ndajnë ideve çështje praktike, ose të marrin përgjegjësi për të zhvilluar punën tuaj, jashtë për cilat shenja bëhet fjalë. Demi. Demi është një nga njerëzit më punëtorë që mund të takoni dhe të punoni me të. Ai është i përkushtuar në punën e tij, nuk humbet kohë pa nevojë dhe do të bëjë gjithçka për të arritur qëllimet e tij. Ai nuk ka frikë nga puna, nuk është dembel dhe mund të mbështeteni tek ai për një rezultat të mirë. Mund të jetë pak më i ngadalës se të tjerët, por është efektiv. Gjithashtu, ai nuk është i thashë themeve, as nuk është pro intrigave, pra ai nuk krijon probleme në vendin e tij të punës. Virgjëresha. Virgjëresha është milingona e zodiakut. Ajo mund të punojë me orë të tëra dhe të mos ankohet. Ajo është një perfeksioniste, kështu që ju e dini se çdo gjë që do ju jap, do të jetë drejt. Ajo ka një orar, është organizuar në ditën e saj dhe nuk mbet kohë. Ashtu si Demi, ajo nuk merret me thashë theme, intriga dhe nuk është dembele. Është shkathët, e shpejtë dhe shumë efikase, një partnere që të gjithë do të donin ta kishin. Britçapi. Britçapi ka dëgjuar shumë dhe nuk është një nga shenjat më të dashura. Megjithatë, duhet t'ju themi se nëse keni partner që i përkasin kësaj shenje, atëherë jeni me fat. Dhe kjo për shkak se ata janë shumë efikas në punën e tyre. Mund të organizojnë gjithçka, nuk janë as fak dembel, nuk shkarkojnë detyrimet e tyre ndaj të tjerëve dhe në përgjithësi sjellin rezultate. Ata nuk do të ankohen nëse shkojnë më shumë. Nuk përfshihen në thashë theme dhe intriga, dhe në vendin e tyre të punës nuk japin asnjë të drejtë për të komentuar.